Në Republikën Demokratike të Kongos të pakten 27 milion njërës po për përbalen me pasigri ushimore si pas një raportit të OKB-s. OKB-ja prashiko një përgjeqësim të situatës për shkak të luftimive të fundit midis grupeve rebele dhe ushtris në linje të vendit me pasuri minerale. Luftimit kanë shkaktuar shvendosjen e 10 ramira njerëzve, Si pas organizatës e OKB-s për ushqimin dhe bujqësin, Fao, vendi gjithashtu po përjeton nivele të larta të pasigurisë ushqimore, ku rreth 500 mijë njerëz ndodhen në një situatë rëndë. Furnizimet me ushqim dhe ujë janë të kufizuara dhe ofrohen vetëm nga organizatat humanitare. Duke mbajtur një çesë me fasulën e kok, Kasula Adisi, një nën 27 vjeçare e dy fëmijëve që u larguan nga dhuna në Rutshuru, thotë se nuk ka ushqim apo uj dhe varet nga dashamirësia të tjerëve. Unë kam ca fasule në këtë tengjere që ja kërkova një fëqinji për të adhën thëmive që nuk kanë grënë që nga dita djeshme, thotë ajo. E veja 61 vjeqare, Suzan Nima, thotë se ajo lutët gjdo ditë për ushqim për fëmijet e saj, disa për i të cilëve janë të sëmur për shkak të keqë ushqyërjes. Kam 10 fëmi, 4 për i të cilëve tashmë janë të sëmur për shkak të mungesës e ushqimit, ata vuajnë nga mungesa e proteinave për shkak të keqë ushqyërjes, thot ajo. Rreth 2.3 miljard njërës në bot kanë vujetur nga pasiguria e rëndë ose e moderuar ushqimore në vitin 2021 ose gati 30% e popullësisë globale duke shënuar një rritje me mbi 350 milion njërës krahasuar me shifrat e vitit 2019, një vit për para se të fillonte pandemia e koronavirusit. Pandemia e koronavirusit rriti pabarazin mes vendeve dhe brenda vendeve ku ekonomia nuk ka arritur të rimëkëmbet. Në raportin e FAO thuhet se një krizë tjetër e shkaktuar nga lufta në Ukrainë mund të ketë pasojat e rënda për sigurinë ushqimore në botë. Me avec la crise ukrainienne, c'est sûr. Kriza në Ukrainë është e sigurt se do të ndikojë edhe në furnizimin me ushqime, tashmë po shohim një rritje të çmimeve të produkteve ushqimore dhe karburantit, që e rrit më tej koston e operacioneve humanitare thot Abdullahi Savadogo nga zyra e okb s për koordinimin e ndimave humanitare në Republikën Demokratike të Kongos. Ndo nëse statistikat e paracitura në këtë raport përfaqësojnë gjenjën e sigurisë ushqimore dhe keqë ushqyres dheri në vitin 2021, efektet direkte dhe indirekte të konfliktit në Ukrajin në vitin 2022 të ken të kenë pasojat të shumë fishta për tregjet globale bujqësore, prodhimin dhe qmimet. Raporti i FAO thekson nevojën për të përqendruar në sigurimin e dietave të shëndetshme dhe për të bërë ato më të përballueshme për të gjithë.